Deliri është një gjë e çuditshme. Të bën të mendosh gjëra në kokë. Aty repi, te ajo gjë. Deliri është gjë e çuditshme. Problemi është që unë e komandoj, po ti je i vogël. Imagjinosh. Je i vogël, s'e komandon dot. Kur është një person delir. Se ti nuk di ta bësh. Nuk e ka të qartë. Prandaj dola i preferum unë në fakt. Çka është e vërteta dhe çka nuk është. U mërzite kur dola i preferum, a? Është. U mërzite kur dola i preferum? U mërzite? Po. Çfarë? A u mërzita? E. S'kisha thonë që jam mërzit, jam surprizu. Po si ka mundësi? Po jam surprizu. A e ke lexu? Po Bigu ditë të surprizoj. A e ke lexu? Kë e kam lexu? Manualin që lexon ti para se të hyje në Big? A ke lexu thash? Pa le lutem, apo a ti mbaroj me herë ta të lutem. Po tjetër, po tjetër, po tjetër, tjetër, tjetër. Çfarë po bo? Po kopjon. Kon? Po kopjon. Kon po kopjoj o bro? Po kopjon. Kon po kopjoj o bro? Kon, ma origjinali që tu nashta jam unë në shpi. O po po po. Ma origjinali jam. O deliri. Come on. Deliri. Po të kum thonë o bro, ti je kopja e Stinës. Deliri. Të kum thonë që ti je kopja e Stinës. Okej, deliri. Deliri. A, që do na shohësh nga ekrani më i zi. A, sa shumë ki qef, o Miri. Jo, qef s'ka me thonë drejtën, po që kjo është loja. Ki qef shumë, bro. Kjo është loja. Ki qef se s'të konvenon. Aha. Prandaj shkove në nominim. Po keq ju shke rasti, o bro, come on, come on. Come on, keq ju shke rasti, pranu. S'ke faj. O, a di, o, zët, kur të thët mali shpëtoj që shka me orë të ftyra jote, se ki din, në prime, për ball ka me dol. U dha bik shumë. Për ball ka me dol. U dha bik shumë. Po, kime po. A di po në shisën, a? Ha? Shisën? Të rrymës? Ja pjesën e se bishte. A, e ka hekë, më do këtë Armela. A di kjo fshisa? Ajo koka tani, a di ku ka me? Po, Të dhoma ka qenë. Këtu, më. Miri do jetë epike ajo. Kur të të vi në fytyrë. Hajde. Në prime. Hajde. Me zi po presë, bro. Me zi po pres. O, me zi po presë, bro. Me zi po pres. Me s'përqatojmë të e vrit primin. Me s'përqatojmë të e vrit primin. Përdor atë, përdor atë kartën. Kartën e kthimit. O, gjithë kam e përdor për ty, bro. Biletën, biletën. Veç për ty kam u kthy. Veç për ty kam e përdor. Biletën. Besëm. Bileta. Veç për Mirin kam u kthy. Bileta. Po që të bëjmë se s'ka tjetër gjë. Po s'ka gjë tjetër. Dhe ja, ekipa e Mirit. Po mos e lë na më burr. Filloj të më sulmoj ekipa e Mirit. Po nuk vjen një çik turp që Miri nuk ta var. Au. Po pse për sedër ka ardhe i këtu? Po se, për sedër ka ardhe i këtu? Keni qef, keni qef. Ure, sedra, sedra këtit, sedra këtit. Unë lavanderin e bëj direkt. Dëgjo, dëgjo. Sedra këtit, sedra këtit. Po më nxori publiku, nuk the më. Miri ka nevojë, hajde. Grupim. Po më nxori publiku, nuk the më. Grupimi. Sedra. Bravo. A bojnë mbështetjen, atë Po më se po nxori, të nevojë. po më nxori publiku, Po të sedra. nevojë, apo? Sedra. Apo po të nevojë. Sedra. Po nuk besoj ta ketë atë fat që ta ketë Që to jam bro vetë, s'kom nevojë me diskutu me ekipën e. Sedra. Nuk kam Qa nevojë. ekipe thua, more, se ti ke dhe gjëra të pabaza. Nuk kam nevojë Miri, nuk kam nevojë Miri të diskutoj gjëra me ekipën, e bëj të gjithën vetë, bëj të gjithën vetë, bëj dhe nuk më tregon askush asgjë. Sedra. Është prisha? Është prisha? Deliri është një gjë e çuditshme. Mund të vish pak këtu? Të bën të imagjinosh gënjeshtra në kokë se Vetëm se duhet pjesa Gja marapët, po, sa të krynë i hina në Ja, rregull. Të më shëndoj. Se kam dorën në pis.